situata tani pasi ka patur një sulm ndaj tij dhe është ngadalësuar puna, por edhe pezulluar në nisjet e saj, ndërsa sot ka një rikthim në normalitet. Por le të na thot Lorena detajet dhe informacionet që vijnë. Lorena, përshëndetje. Nisidat për shëndes në të katërta pikat kufitare të juglindjes në Kapshtic, Qafthan, Tushemisht dhe Goric, sistemi tim së është rikthyer, por është shumë i gadalt, çka do të thotë se duhet një kohë pak më gjatë se zakonshmja për të bërë të mundur kalimin e hyrje daljeve nga këto pika të udhëtarve, shtetasve shqiptar dhe të huaj. Ne ndodhemi në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, këtu ku për momentin nuk ka fluks të madh, ndërsa për shkak të sistemit nuk kanë dalas shifrat e fundit të hyrje daljeve të shtetasve që përdorin këto pika. Duhet thënë se jo të gjitha kompjuterat janë vënë në punë, pra nuk punohet me kapacitet të plot, pasi punojësit nuk e kanë marrë plotësisht drejtimin e tyre. Një gjë e tillë është konfirmuar nga autoritetet doganore. Selorina, çfarë do të thotë që nuk e kanë marrë ende drejtimin e tyre? Ka ende problematika dhe duhet që të niset me të tjerët pra në mënyrë që të funksionojnë të gjitha pikat? Po, është e vërtet, përderisa nuk e kanë marrë drejtimin e tyre, do të thotë që nuk janë në funksion të gjitha kompjuterat, dhe përderisa nuk janë në funksion të gjitha kompjuterat, autoritetet po punojnë maksimalisht në të gjitha pikat për të rikthyer pra punën edhe për të vazhduar me gjendjen normale, pasi ashtu siç e përmenda edhe pak më herët, kompjuterat janë vënë në gjysmat e kompjuterave në punë. Gjithashtu Nisida, duhet thënë se autoritetet doganore kanë konfirmuar vetë këtë gjë dhe kanë thënë se po punohet plotësisht për të rikthyer gjendjen e punës. Sistemi TIMSS në fakt që shërben për të rregulluar hyrjedaljet në Republikën e Shqipërisë pushoi së funksionuari mbrëmjen e së premtes nga një sulm kibernetik. Ky sulm në fakt në pikat kufitare ka prerë fillimisht shërbimet, por më pas është zbuluar se ishte i pamundur aksesi në sistemet policore. Duke parë këtë situatë dhe radhët e gjata të krijuara vetëm ditët e para, doganat kanë funksionuar me shërbim normal, por tashmë që sistemi është rikthyer prej 2 ditësh, autoritetet po punojnë me anë të kompjuterave të redutuar, por me ritme më të ngadalta se e zakonshmja deri në përforcimin edhe rregullimin e plotë të kompjuterave. Sa i përket nisida dhe sporteleve, po në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, po punohet me kapacitet maksimal kur ka fluks dhe gjatë ditës alternohen në varësi të fluksit të krijuar. Faleminderit Lorena për informacionet që përcove.